zot Beleri. Pra, ka qenë të paqarta në raportimin e tyre se çfarë toni donin që të jepnin ngjarjes dhe ka kaluar shumë butë në mediat greke si ngjarje, ku duhet të theksojmë që kur vjen fjala në politikën e jashtme. Po pse duhet të kaloj egër për shkakun? Ka kaluar raportim normal. Jo, si logjik po them, pa dashur të bëj, pa dashur të bëj. Kur si rregull në kur vjen fjala në mediat greke në raportimin e politikës së tyre e politikës së jashtme, veçanërisht në çështje të cilat ka interes shteti grek, ka një kanalizim të qartë të vijës politike të shtetit grek në përlajme. Pra, dhe këtu del nuhatet që nuk kishte një peshë të rëndësishme që donin të jepnin ngjarjes në fjalë për arrestimin e kryetarit në detyrë të bashkisë si marë. Çka doja të kundështoja të çfarë tha Antoni pak më parë, është kjo që himariotot janë një popull që kur u vidhet prona reagojnë. Dua ta theksoj edhe një herë që personi i cili akuzohet se ka falsifikuar dokumentin është himariot, Savri Mhilli. Personi të cilit i është vjedhur prona, dyshohet se i është vjedhur prona, të lasim në terma kështu, është po ashtu himariot. Dërmias, po. Dërmias, po. Pra, ajo çka po ndodh sot në këtë territor, po e theksoj edhe një herë shumë ngjashme me çka ndodhur kudo ku ka pasur interesa të larta dhe rrjedhimisht çmime shumë të larta të zhvillimeve në fushën e turizmit, sikurse mund të ndodhë nesër pas nesër në zona të tjera. Në së zhvillur tokë në Çorikën e Peqin. Tu vraj gjyqtar, po ta theksoj edhe një herë në e lidhur ngushtësisht kjo me një akt mafioz mes qytetit. Për sa i përket territorit në 2011, gjirin e Lazit. Ngjarjet të cilat kanë ndodhur në territore të tjera kanë qenë edhe të frikshme. Sa ka qenë zoti Bollano kryetar, s'ka pasur. Deri në 2010, s'ka prekur tokën. Deri në 2010, deri në 2010 2010 në Himar, nuk ka pasur këtë lloj deri në 2010, po është 2017 statusi. Deri në 2010 në Himar, nuk ka pasur interes masiv për zhvillim. Ka pasur shumë. Është pavërtetë. Në 6-7 vite. Ka penguar zoti Bollano. Rezortet, po nuk i ndalon dot rezortet, se rezortet kalojnë te mes këtë. Tani ndroi ligji. Interesi masiv për pronat ka lindur goxha më vonë. Dhe a ka pasur apo jo? A ka pasur apo jo vjedhje të pronës? Tani prap un jam shumë i kujdesshëm se çfarë them në media, po kur ishim në pushim, filluan pritë hidh ca emra, që i thoshim njëri tjetrit po, edhe ju edhe ne, do më thëmë, të atyre që nga na dolën pronarë në Himar, dhe na dolën si të PD-s, si të PS-s, të dikushëm që shumë herë, do më thëmë. Që shumë herë, në emra që la tha pak, po këtë po them, pa. Po themi që këtu kapëm duke vjedhur ministrën e jashme, burin e vetë, kunatin e vetë, në bashkëpunim me kryetarin e bashkisë i Himarës dhe drejtorin e AŠK-së së Vlorës. Dakord, po rasti konkret është në hetim. Jo, po, jo, ama kur vjen fjala tek kjo që thot Antoni, të bëj deduksion juridik, unë avokat, jurist jam. Po dakor, po unë do të them mendimin tim nëse më lejon një tonë, domethënë. Kjo që thot Antoni, që kjo është historia e nisur sot. Në fakt vetëm emrat që ne përmendëm gjatë pushimit që s'mund t'i përmendim sepse mund na pa disin përshpifje me drejtë në tyre, që nga dolën në Himar, edhe në Borsh, edhe në gjithë territorin e bashkisë Himar, edhe në Po është ai rasti tjetër i atje që ka qenë në Na dolën pronar, do me thënë, tregon që historie e manipulimit të dokumenteve, falsifikimit të dokumenteve dhe marjes të pronave, atje është shumë e vjetër. Edhe çdo më thënë kjo? Ajo që ka ndryshuar sot, është që sot kemi spakun. Jo se ka ndryshuar sot që sot kemi vjedhjen dhe s'ka qenë më herët, sepse të pak të nda të zonë njerëzit e din me gjisht dhe tregojnë me gjisht se nga na doli ky pronar që s'ka asnjë lidhje me këtë zonë. Reagimi i mediave greke në rastin konkret, për mua në asnjë rast duhet na shqetësonte, sepse kjo është një çështje që ndodh brenda territorit të Republikës së Shqipërisë, nuk duhet të trajtohet në gjykimin tim si një çështje dypalshe, nuk është çështje dypalshe as bashkia Himar, as raportet shqiptaro-greke, as çështje pronave. Çështje e pronave, që është një problem dhe nga ngren e madhe e shoqërisë tonë, e lidhur ngushtësisht me zonat të cilat janë të interesit vital ekonomik, që do thot Tiranë. Por i mariotët po mos të ndihë, shtë e grek do të kishim shirë me gomë. Brek detare, po nuk është e vërtet, pra se dhe në rasin konkret ishin dy dhërmias që bëj fjalë. Po pra, po një dhërmias, doli maskara, u bëme të nga që i falsifikoj pronën. Të dy dhërmias, si kurse dhe në Durës, kur ishte i njëti problem prona, është kanë qënë
banor lokal të cilët... Ore, dhërmia si dishin aty dhe kur ishte Vasil Bollano, po nuk gjetën kryetarin e bashkisë të falsifikoj letrat. Diferenca është, po ta them edhe njërë, diferenca është që atëherë